Gjejmë një veshje bashkë për të dalë për darkë. Kjo është pjesa e dytë e pjesa e parë bëra make-upin. Një set me fund më duket se është perfect për sot. Kam një set të zi, që nuk e kam veshur asnjëherë se supozohet ta vishja në Paris, po ishte shumë ftohtë. Po mendoj që ka ardhur koha ta vesh këtu. Ky seti është nga Zara dhe ka këtë bluzën e zezë që është shumë elegante. Ky seti kështu me këto flokët e lëshuara nuk është se po më ngjit. Mendoj të bëj ndonjë French twist. Tani që gjeta veshjen, për buzët nuk jam shumë e sigurt nëse i dua kaq roz apo jo. Për vëth do mbaj këto që kam. Ky French twisti nuk është më i miri që kam bërë, ama nuk po e ribëj se duket cute dhe pse është kaq messy. Do i bëj edhe pak set make-upi që të jetë pak fare më mat. Sa për siguri nëse buzët nuk më pëlqejnë më, do marr një laps pak më të errët me vete dhe vendos si për kësaj nëse nuk po më ngjisin më kaq roz. Marr këtë lapsin e Golden Rose 212. Also flokët më janë hapur shumë dhe do i errësoj pak fare. Do i bëj një kafe pak më të ftohtë. Ama gati gati i kam si flokët e mia origjinale. Po flokët e mia origjinale janë pak fare më bjonde.